42.3% edhe thojnë na kemi fitu shumicën edhe shumicën pozicionin. se kanë. Jam partia e parë. Mas shumti. Partia e parë. Edhe e kuptoj edhe ato qasin që hej, unë i kom fitu, kena dalë në votime, unë po du me marrë kryeministin, çka është edhe normal. Mirë po, ma mirë është me marrë kryetarin e kuvendit edhe rolin e presidentit, për arsye se na nuk po e dim ende absolutisht. Deri më tani ne kemi pas vetë se spekulime, për arsye se qeveria e re Trump nuk është marrë fare me Kosovën. Do më thonë, ka me qenë edhe një ballafaqim i ri. Po i Nuk shoh, është marrë me Kosovën. Ju nuk është marrë fare. Po që tu blokodat apo menon që s'ka gisht administrata Trump? E ti po thu amerikanët janë marrë, e krejt fajin e kanë Po ata. s'është thonë mu marrë publikisht, politika nër tavolinë do. E, po për Qa po qata menon që s'ka? krenar, Jo, për ka ta qata po duhet qeveria, krenar s'po nuk dush mu bo kryetar Nuk pedojnë qeverie Albin Kurtin. kur nuk e A don pe pranon Albin ti? Kurtin, se A pe neve na pranon? bën da. E, qyre, po, qa po thom? Shumë mirë. Veç pak. Veç Qeveri, mirë, të veç pak, cilën nuk veç e pak. pranon Amerika, nuk e pranoj as unë. S'jo, As nuk duhet okej. me pranu as populli Po të Kosovës. bëjmë qerim shtetin, pra. Veç Qerim pak. shtetin. Jo, ti si e Nëse gjem ty qerim nuk ta shtetin. pranojnë Jo, nuk ka Amerikan, qeveria la ma atëherë shumë se po ti ka që ma bën mirë me marr me fshir Albin shtetin. Kurtin Jo një ti. rol tjetër se sa me Nuk marr i ka kryetarin e gjekti me fshir qeverisë. shtetin. Se na jem dvarun faktikisht prej amerikanëve. Këtë shtet Cilla Amerikë, Ka që be po të fshirim me shtetin, koalicion me me andje diktatoriale, kriminale. Që administrata nuk ndron shumë ndaj Nuk neve. ndryshon, që Jo, kjo nuk ndryshon. administratë është atipike. S'ka pas në Amerikë se S'ka administratë. pas, kështu që na duhet me lujt lojnë, edhe Kurti jo ka i blej, dhe duhet me lujt lojnë edhe me ju përshtat rrethanave. Pos të tjerave, zoti Kurti jo ka blin kohë. Jo, jo, duhet Zoti edhe me Kurti jo mbrojt ka vetën. blin kohë, se në momentin kur e E kemi Amerikës me mbrojt vetën, kanë apo? me u ballafaqu me të gjitha qëto. Pa, po, kur del një president e agresorit i thot unë Edhe këto e unë kom me mik. mbrojt tipi Fal, fal. Amerikës Tash, vetën, po. na me Agresorit i Amerikan. thot unë e kom mik, e këto që e ka sulmu i thot ti unë ti të kom armik, vallai diçka. E pa vërtet këna shola, ti nuk i informacion, s'din ku jeti sonte s'din. Qikat, a dim pse? Vučići është person, do më thonë, është deportu për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ja, po u deportu, se është deportu. Është deportu. Se është deportu, E, vetëm ju ka dhonë, ju ka dhonë, do më thonë, afati 24 orë me lëshu Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo fakt. Jo, deportimi është proces, Pikërisht jo, për që ata që e proces kanë që bërë. Se ta Vučićit shtypi nuk duhet Beogradit, na po ndodheve. shkun që ajo gëzon edhe në ven atje, u munu me mashtru shtetin Amerikan. Deportim politik i bjen. Prandaj ju nuk po dini as çka po folni. Trumpi pedoj ka Vučićin, njerin i cilin e ka pozon për 24 orë për Po Nëse ajo është çështje e një debati tjetër, ne jemi duke folur për atë se çka zgjidhet, çka nuk zgjidhet ky koalicion. Shembull Gash, se Gashi shumë i butë, i qetë sot, nuk e di nëse Gashi i din senet. Gjitha informacionet. Ka hyrë ku koalicioni 5 orë, po atë kryeministri Kurti. A kryen punë, a kryen punë ky koalicion, se ky nuk e zgjidh çështjen e presidentit. Me numra jo. Jo, me numra, një numër ma pak është. Edhe tani do duhet 79. ta analizojmë shembull opsionin nëse bëhet. Po e që. Po. A e merr mbështetjen e të gjithëve, se nuk dihet kjo nëse e merr mbështetjen e E para- gjithëve. Sepse edhe në LDK ka kundërshtar, ka oponent flakt të ndaj zotit Kurti që nuk dëshirojnë bashkëqeverisje me të. E vërtet, e, por na do të... Si kundër që edhe në vetëvendosje ka. Ka. Ka të tillë. Ka, natyrisht që ka Madje për herë të parë në vetëvendosje ka të tillë periudhës së fundit kohore ose që guxojnë. që guxojnë të thonë edhe që janë Edhe për një koalicion me PDK-n. Edhe kjo është e shtetshme, gjithashtu edhe për vetëvendosjen edhe për demokracinë kosovare dhe kjo.